السلام عليكم بلاغز ونشبطار ون يم نيري كافاني ماي بوكري بودس يم نيري نغا Kosovë edhe مو فاتي مكا برو شتيتت دي اشنا نتوك ان جرمانا po për fat mir po tham për fat mir nuk më ka pru si kur këta vlazën e tanë që po dalin sot e kam me bërgj me kalzu një njare që më ka bo vakisot një njare që pasha sytë e balit në dhej më ka shti kaloja rreth një objekti që me vjetaj aj objekt nuk e di që është në gjendje për banim nuk përmbush asni kusht asni kurgjon për banim po kaloj rreth ati objektit edhe po del një burr pakës më i mushum prej aty edhe veç pe kurreshtjes edhe pyta po në gjuhën gjermane pe pyse çka bani aty po nuk diti më përgjigje edhe si tu jo dridhë zoni më drejtu e niks dojq albanish Me thonë drejtëm në kesh i ftyra pak, thash është. I veni tona, pe i troje tona, po... Edhe ju ktheva Shqip. Po dhaj nuk e diti që unë jëmë Shqipta. Ju ktheva Shqip edhe i thash, o miqë mirë dita. Edhe unë nalë, po më këshyre. Thash Shqiptarja. Thash po omi, Shqiptarja, më sikur ti. Edhe unë halo, po vazhdojnë ato temën. Dhe e ve miqë. Dhe... Këtë farë shpija në rëzu me këto, dhe ajetu e po. Dhe është bu mi, dhe, ok, jam tha i vetë, mi thonë që dalë, dhe pi që tyjet. Dhe, kanë bon, dhe kam të zylonda. Dhe, është jo, dhe. E kanë bon, dhe kam të zylonda, dhe mi, dhe, jem, dhe, të nejtë aty, dhe, mos vetë. Po, dhe, mos koftë mi gja ma mirë, dhe, mos koftë mi gja ma mirë, dhe, asë gjumë, në gjumë, dhe, nuk jem të mujtë me bon. Po, tha, hajde kur gjon, tha, kjo nuk o kur gjon. Miqës, tha, kejt pasonijën e Gjermanijës, tha, me adhon, krejt, prej, as, të i në zhë. Miqës, tha, nuk i vyn. Nuk i vyn, tha, miqës, tha, se e kum lan, tha, një sen, kusu. E kum lan, tha, vorën e djale që ka dek, tha, për lirin e Kosovës. Titën të unis për knena, tha, mu më ka zonë, qila, o miqë. Më ka zonë tha qila, kër i këmë thonë tha vore, djali tem lëmë të mirë. Tha se dola. Ta këtheva shpinën në birë. Ja këtheva shpinën kësoj toke që e dhove jetën edhe derë dhe gjakën për këtë tokë. Pesën i vlazën, lëtë nuk i këmë, nuk këmë mujtë me i nalë lëtë bërë. A nuk këmë mjerim bërë kë. A nuk këmë mjerim kë. Po du me e drejtu të në ty në politikanëve, që gërdi po më vjenë edhe emnat me jo përmenë. Keni dalë me këtë emblem, keni luftu. Keni luftu e keni përzonë shkaon për i troje tona me frimu lirë. Për shka? Për shka o vlo? Për shka ke luftu? A më kalëzën me vjilë, me pasonu vedhin, me bo miljarderë, E populli me hik qatë shumë, me ordhën qatë gjendje, o vlo, me ordhën qatë gjendje që me ja këthy shpinën, vore djale që e ka dhon, dhe ka dhon jetën ti mu pasonua, ma se ko me jo vra e gjak, ma pash sëtë e balit se zemra më ka di e kësat, zemra, lëtë më këmujt me maj, mani, mani amat.